Në Divjak, të gjithë janë në përfusha sepse është sezoni i mbledhjes së shalqinit ose bostanit. Në unë do të shkoj në përfusha të shoh se si është situata me bostanin edhe të bëjmë pjesë e fermerve të Divjakës që janë duke mbledhur kokrat e fundit bostanit sepse sezoni i bostanit është në përfundim e sipër. Tu afër është tregu që fermerët pasi i mbledhin prodhimet e tyre nga fusha vinin i sjellin te tregu i shumicës si i tregtojnë. Qa bërë, si e? Mirë e? U lodhe? Ku po vete këshu? Qa do bësh? Do mbledh dhe shalqi. E ke largë nga këtu? A të vidhe unë të ndimoj? Hajde. Të marrë zetorin? Ma të regosin, gjithet dhe nga sunë. Ta fillojmë dimën që këtu. Tani, kush është freksioni, kush janë frenat? Kjo është freksioni. Shpipe freksion. Po frenat ku janë? Po gazi? A i poshtë. Ky këtu është gazi. Frenat janë këto. Ku i ka marshin kjo tani? Mirë është tani. Nga do ikim. Sa dy lëmë salqike mbjellë? 2 hektarë. Tani është në përfundim salqini më tanë ata 3 hektarë tani. 10. Po tani qaj mbjellë një pushën? E në shkirkullojnë, po apë do një pastrojnë. Po ikim të mbledhim shalqi në fush. Arritëm! Pik, pik! Si jeni? Arritëm të parcela me shalqi. Tani t'i futemi punës. Puna mbarë? A u lodhët? Si jeni? Mirina. Si dukesh? Me shëndet. Si je? Po e vilni? Po. Po bërë e ja, po vilni. Shalqi Divjake. Ku e qoni pas taj? Ne shte e qoni për në eksport, për në Litoni. Po si e mbjell shalqinin? Si është procesi dhe i sa arim të kjo kokra ka që madhen? Si punohet toka me traktor, frezohet, bëhet shtrimi i zorrave, Adi kondullohen ato pika. Vasho vrasë, që janë mësuar si unë. Kondullohen pikat, shtrot plasmasi zi, a i poshtë. Në pasi mbilet, e mbulon në... Jo, shtrot plasmasi zi. Shtrot plasmasi fillimisht. Në fillimisht, pastaj me distancë, 1 metër. Edhe pastaj bëhet vaditjet, edo, gjitha. Ne kështu punojmë, nuk jemi... Sa loje e ke këtë shalqini që kemë bjellë? Ky është Joker. Si ta dallojun në Tiranë, kur e blej një bostan, që është i mirë, është i pjekur, apo është i papjekur, është i ëmbël, apo nuk është i ëmbël? Si dalohet bostani? Ta ëmbëlsi, ëmbëlsira nuk dalohet, se ajo varet nga ujitje. Po si ta zgjedh një bostan të mirë aty në treg? Vetëm tek lëkurat, këtu për shemb, tjetë e lëmuar, kjo, tjetë e pastër. Se ajo i papjekur e qonë si tip, ka si tip pushi, dhe si që ka bishti këte këtu, edhe jo ka i, vjen si me e shile, si me ndrojtë. Si unë bajnë mëndë që ne kur ishim të vejgjën është këpër nësë. Po e pa i po?
Jo, dhe kështu shtyp ka. Tani ky është haku I punës për këtë ndihmën që u dha shoku. Tani unë po vazhdoj me Jakun. Më thanë që Jaku ka një lloj të veçantë bostani. Jaku, do ikim te parcela jote. Çfarë lloj bostani është ky, Jaku, se ky quhet nga i tjetri? Bejo. Si quhet? Bejo. Po çfarë ndryshimi ka ky nga i tjetri? Ky është pak më mesatar. Është më i vogël. Më i vogël, është më i madh dhe zakonisht tregu I vendit quhet më mesatar. Kur e ke ndjellti këtë që është bërë tani? 10 mars. Në 10 mars. Po. Edhe ti kshu me plasmasë mbjell? Po, po, me plasmasë. Tani jemi në përfundim. Tani është në përfundim, se ka filluar që në përpara. Po. Kur fillon hynë në prodhim kjo? Rreth 25 maj. Pak punë e losme. E losme që nga? Tani në bashkë me Ilirin, do ta çojmë bostanin që mblodhëm te pika e grumbullimit. Deri në rrugë kryesore nxori zetorin Iliri se unë nuk desha të rrezikoja bostanin. Sa kujtal bostani në atë sipër? Mund të jetë 3 tonë. Nuk desha të rrezikoja 3 tonë bostan, po këtë është rrugë e mirë dhe Iliri më tha që mund ta marrë unë zetorin. Arritëm tani te pika e grumbullimit. Vazhdoj të mos zbres dot nga zetori. Kam cilë një zetor me bostanën. Njëse si do bëjmë? E ke për trej për jashtë. E kam për jashtë, e kam shumë të mirë. Po që e mirë do ta marrim, po që e ke. Ore, shumë I mirë tani unë. Po të mkot. Tash, duke shkarkuar, duke parë, po që cilësi e mirë do ta marrim. Nuk që e mirë, nuk e marrim. Po jo, ore, është cilësi e mirë, ja pyet Ilirin. Po thua ti. Tani do shikoj. Tashi ju keni sjellë shërqirin tek pika e grumbullimit. Shikoj si është tani. Ti kshu pamjet është cilësi e mirë. Kshu pamjet jashtë duket I bukur. Po dhe ne si pun kasabi jemi bër. Do ta provojmë. Ta provojmë. Po që e mirë do ta blejmë. Ne pa provë. Hajde provojmë. Ai flet vet. Kështu që ato që keni sjellë unë do t'ja u marr. Ta sjellim, ta shkarkojmë zetorin këtu. Po, po, po. Çfarë çmimi do më hapësh për këtë më tani? Ishte. Çmimi është 100 lek, unë do ta marr 150 lek. 150 lek kilen. Ti ka pasur mirë Ili? Po. Themi se po. Po. Ta sjellim. Ta sjellim. Mund ta provojmë. Po se ti vetëm e pe, nuk e provove, sa I mund tjetë I kush, po s'është I ambër. Pa shumë I mirë. Shumë I mirë, është? Po, fakti që është I ëmbël, ka një rritje çmimi? Po, prandaj e bër edhe unë atë. 150. Nga 150. Në fundi 150. Po, po. Ka 3000 gjithë. Po si ka bënë kështu që ndonjë? Skes. Do bjerë dakord. Ky fermer ajo, këtë se di? Po I lirë, dhe e lërë me 150 apë? Ja lërë. Ta si e në të shkazojmë atëra? Normale që do të asimu. Tani do ta çojmë zetorin, pasi I provoi cilësinë tregtari, do ta çojmë ta peshojmë. Sa ton bostan kemi mbrapa? Sa bostan kemi aty na? 27 kuintal bostan. Unë të ndihmova bostanin ta solla. Pazarin e bëra në atë tregtarin. Ty shumë faleminderit. Tashi po të lë që të vazhdosh me pjesën tjetër. Faleminderit. Edhe pazar të mbar. Faleminderit dhe ju, punë të mbar, inshallah, punë të mbar. Mirëpafshim.